Mirse vini në Blogmas. She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead. Tani, marëm një... Një lëngë portokall. Se puna di që pak fyti. Po, se tani unë do i kehet videon, se që do t'i hedhë në mëngjes videot, para ditët, do më thënë në drejt. Që edhe ju t'i shikoni, dhe t'i keni më për para. Se t'i e kishtë një problem. Po, dhe ka menduar që videot t'i quaj me ditën që është sot është data 11, unë në fakt e bëra 10 video në datën 10, por do t'a quaj dita 11, sepse nuk dua të duke mbrapa. E bëra gabimin, po jo të mbaj. Po edhe këto që jemi pa qilin të nga bashkë bashkë. Ja, së takë të. Ja dhe Rea në Paris, Rea në Tiranë. Ja si kalohet dita. Tada! Të rënda filat për uanëzjeri mujë në zi. Tu jemi në qender dhe më duke të sapo pëm dy vlogerat të tjerë. Fol moj fol, se nuk të hajqë njëri të drejtën e fjallës. Oh my god. Unë jam Semi des për prosciut deri. Jo, des për plati dhe prosciut deri. Deri.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I lay alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all of my love till we dance the night away? Can I give you all of my love till we dance? Është pizza që bëm dhe është super super e mirë. Këto blumrat janë shumë të mira në fakt, ju sugjeroj të gjithëve dhe kushtojnë diku te 1200 lekë dhe ka 3 copë. Taram. Siç po e shikoni, po shohim përputhen e urrejandin. Ça? Sa po paketova një pako për të Lucky Moon Shop, ishte një xhaket që ishte Benetton. Dhe tani do t'i vendos edhe fletën, logon. Do t'i vede një shirit Christmas. Këtë pyetur shumë për këto fletat. Unë fakt i kam krijuar vet, kam vendosur emrin e dyqani, dërgon Rea me t'beja për të mos munduar që t'a shkruaj. Merë qyteti, numri telefoni dhe çmimi. Edhe i qo me post dhe posta e qo në destinacion. Këto i kam bërë vedo me thënë. Edhe i fotokopioj si është në një kancelari, asgjë më shumë. Falni për thonjë, do t'i luej, e di. Këtë gjithashtu e ka marrë te Jumbo dhe shënon Merry Christmas për ta bërë fakt më festive. Kjo është pak, po mundohem ta fshi numrin e telefonit edhe ta gëzoj. Faleminderit shumë. Yeah, yeah, yeah. Yeah, better off, I am wicked, you're insane, but I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, we'll go the distance, pound for pound, we're a perfect match, pulling punches, but toe to toe, we're always on the road. Worse or better, we can't stop, we can't stop. Worse together, we're better off. And we can better off, better. Shikojnë për një verë të lezeqme. Kjo duke shka. Pare duke të bukur, përse kam provut? Nësë kema sapse verë, është këta apse. Me qa ka përme në fundë? Këtë të menë? Po, e ju është shumë shumë. We can stop first. Dhe tani sa jetëm në shtëpi. Dhe parë blem në market. Morën djatë ka të shkavadi. Morëm prosciutto crudo dhe spek. Morëm nga këto amore di pane. Amore di pane. Se ti janë që të shkopin si të buk. Morëm këtë tjasin që futet në fur. Dhe prita hapin se jam bëra kurioze. Në fur e mi të valjë me shqipëm. Në mikrovalë nuk e se përdojnë. Êshtë kështu.
Hiqeta e edhe për tivet të të që janë shumë hot. Po e ti, duhet shkrijeta e edhe sa e bukur kjo pjata e Baltës. Harruqe u bare me një pjatë të re! Ka thua, më një cërë Beshja ka, pa kjo është balte, mund të përdorim në furë, përdojmë të tavat e lezeqme. Ja. Edhe marëm me një verë. Hey, party! Party në mesnat, do të ketë, lërë të jetë se krejat. Tara të tam, tara! Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. I just wanna be happy, happy tonight. Dhe si që patë video, ne vajtëm tek top tane dhe blem disa gjëra. Kjo do të tregoj tani që farë morëm. Morëm disa gjëra që janë shumë importante, që gjithë Instagrami dhe Pinteresti është pushtuar, janë këta kapuçat dhe këtu ka një ngjyrë pjepri, super të bukur dhe shumë cute, i but. Ishin nga 3900 lek dhe kishte lloj-lloj ngjyrash. Ju këshilloj që ti merrni tell si Waikiki sepse i kishte shumë lirë, kurse de facto i kishte diku tek 8000 lek, prandaj sugjeroj të vini këtu sepse ishin afërsisht njësoj. Dhe ky që është shumë i bukur. Kjo ka një ngjyrë lila, në baby, pastel dhe me thënë, që janë super, super të bukur, si që vini re. Dhe voilà, në qovë se doni, edhe mu ti provoj dhe erë, se që e bënë andej me shenë provoj. Nuk i kam flokët në gjëndjen ti me më të mirë, nesër është dita e mande të pras flokët. Dhe kem një look të ri. Dhe kështu. Oh, sa cute. Gjajnë shumë shumë bukur. Në fakt, më besoni, të mbaj dhe ngrot. Ani që kemi dhe me maske, një me fiksi një arush. Nuk ka nga në hyni ftoti. Është edhe ky. Në fakt, taj lila e më pëlqen më shumë se është më i trash, më i plot. Po dhe ky më pëlqen shumë. Edhe ja, voila! Ja vleni për çmimin, në fakt, ja vleni shumë dhe ju këshilloj që të gjithë të plini, keni aty të Shesh Wilson, keni të Top Tani, keni të Tegu, pra ndaj ju këshilloj që të vini. Gjithashtu marëm dhe këto të Elci Waikiki, që ishte 800 lek, është, le ta fokusojmë. Okej, okay, ja, e vini re. Është një sapun, por ka një aromë fantastike. Është kështu. Unë ju këshilloj që për aromën që ka, mund t'i vinit e robat, ne thjesht e hapën pak edhe kanë marë aromë fantastike dhe kapuçat, dhe me thënë mund të merë një disa pakull dhe t'i linë në sërtarët e robave, dhe të mbaj njërë shumë të mirë, kjo ne i morëm e përto ka me pjeshkë këmi marë, me pjeshkë, kështë edhe me rrë shtrydhe dhe me aromat të tjera. Gjithashtu erdhi dita më në fund, erdhi dita e madhe, unë bleva më në fund puder, dhe ja ta fokusoj. Dhe ja. Okej, okay, të pak të mprita, po mora një pudër goxha të mirë. Mora këtë të L'Orealit, e cila ishte bërë me ofertë nga 19.000 lek, vajti t'i kulte 14.000 lek ofertë, të kueldi e mora. Dhe ja t'i bëjmë një provë të vogël. Okej, okay. Nuk e t'ja vjetëre. Unë mora një pikë pesën. Po, një pikë pesën.
nuk besoj se është gjëra ime, ishte edhe një vajzë që na këshilloi atje, që punonte. Këtu nuk është se vihet shumë re, sepse është natë, edhe nuk është se janë dritat perfekte për të vënë re, por më pëlqen, sepse nuk është një nuk është një pudër shumë e trash, e cila mund të krijonte pore në fytyrë, është një pudër e thjeshtë, e lehtë, shumë e lehtë, dhe do duket thjesht në fytyrë natyrale, gjithashtu ka dhe pak shkëlqim si xixa, gjë që mua më pëlqen, sepse tregon fytyrën më të freskët, dhe është e hollë, ka një gjë shumë të mirë, i jep shkëlqim fytyrës, sepse unë jam pak fytyrë thatë në fakt, dhe morëm edhe këtë primerin, që edhe këtë e morëm nga L'Oreale. Në fakt e morëm diku te 5500 lekë, por nuk e mbaj mend çmimin real sa ishte para. Sa ishte çmimi para? Sa pash, më duket se 15, më duket se ishin këto. Jo, nuk e pash. Në fakt nuk e kam parë çmimin sa ishte para, po morëm 15 lekë, gjë që ja vlen. 5500. Në sektori ofertave. Në sektori ofertave është një raft që ka plot gjëra dhe kishte nxjerr L'Oreale pafund, kishte nxjerr një mel me 3500 lekë. Unë do vi praf një çino. Por gjithashtu, pudra të jep të falas edhe këtë pasqyrën. Ne nuk e dinim këtë gjë, por te kasa na than që urdhëro këtë dhe u mersin që ishim. Çfarë është ajo? Ne që mendonim ndonjë. Unë në fakt po mendoja se ishte na këto çk çk çk. Si mund të themi? Blush. Blush, po. Po jo, thjesht sfinxher. Domethënë, ai sfinxher, jo produkti brenda, jo blushi. Sponge. E sponge, po jo. Dhe me thënë, në ato të sheshtët. Cik, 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 thjesht. Cik, cik, cik. Thjesht. Dhe këto ishin të gjitha gjërat. Këto ishin të gjitha. Gjërat që morë. Të financuara nga njëshi. Kjo është një aromë super, ka një aromë super të mirë në fakt. Gjithashtu, të këtë videoja që bëra, ishte dhe ajo bereta që ishte super e bukur dhe kështë një qëpim fantastik, 5900 lekë, që kështu ka një çmim shumë të lirë dhe super të mirë. Unë edhe në treg kam parë të tregu çam, që i mbanin gjasme super të lira, edhe do vija në fakt që të blija një beret të kuqellëse të zezë, dhe ishte 7000 lekë dhe më dukeshin shumë lirë, por pasha të 5900 lekë, ishte shumë e mirë, do më thë materiali, më pëlqeu, ishte fiksa jo kuqe që unë kam qep, dhe rrinte shumë bukur në kokë, si që vë të re. Unë do presë nese flokët, dhe pas frerës së flokëve do i këta provoj brap dhe në qofë se më rrim bukur, e me sigur që do më rrim bukur sepse flokët do jenë mirë ditën e parë, por problemi është më vonë. Ne isa me zhvo pres ti ki pres flokët do t'i marrë e vete. S'kem lëtën takim, moj, që këshon nuk e dima do ketë ko. Beso se do ketë. Ok, takimi nuk kemi lëm, po është këtu të lagja afer dhe besoj se mund të ketë. Do i kemi nga ora 11:30 dhe në orën gjithë ditën duhet të ketë. S'ka problem. Thjesht problemi është, unë do ta hiq maskën për ajo të më presi flokët. Dhe bëjmë këtë sakrificë. Dhe këto ishin të gjitha gjërat që blem, jam shumë e lumtur për blerjet. Hiq një, mos hiq të. Po, unë vetëm 10000 lekë shtova nga këto gjërat këtu te këto blerjet e gjitha. Gjithashtu morëm edhe këta trëndafilat super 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 cute që ju i pat kur i morëm tek Aizotria. E marëm aty të mëslim shyrë të direkte hyrja për të tregu qam. Po, tregu qam është aj. Ershe? Po, ershe ja bëm bravo, re, adi. Dhe se në cianë se onës jam shumë e mirë për këto gjërat për orientime në Tiranë. Dhe këto ishin, trëndafilat ishin 300 lek, më falë, 3 copë 1000 lek, dhe me thënë 3 copë 100 lek me të reja, gjë që ja vlenë, sepse janë shumë cute, kanë një gjë shumë të bukur rohë, si që vini re. Dhe në fakt tani e kanë marr jetë sepse po na vinte shumë që na kur po vjenim në shtëpi sepse që gjitha ishi dhe sikur kishin ngordhur po theu me Ersin, domethënë po vyshkeshin. Po thashin vyshkeshin, ishte për të bërë çik shaka ajo gjë. Edhe kanë dhe aromë. Dhe këto ishin të gjitha blerjet, harxhimet e lekëve që kemi bërë sot, treguam se si harxhuam ne ose Ersi lekët e saj. Dhe gjithashtu, te videoja e fundit që kisha bërë, vendosa ta quaja domethënë dita 11, sepse nuk doja të dukesha shumë e vjetër me këtë gjë, dhe jam e sigur që ju më keni falur, që unë nuk hodha dy video, një të dyja nuk është se ishin, sepse unë nuk doja të hidhja, por ishte më mirë që ta quaja dita 11, sepse nuk dua
ta shikoj çdo ditë aty që jam brapa. Pas ka marrë shumë komente dhe më kanë thënë që ti ti përmend emrin. Okej, okay, nisi me Era Jonuzin. Po, më duke vetja si ajo të telebingo. Era Jonuzi, të përshëndes shumë. Faleminderit që shikon videot e mia dhe të gjithë ju të tjerë që bingo. Po, ju që kontribon, jep një kontributin tuaj për të shpar videot e mia, si në shikime, si në like, si në komente, gjithashtu edhe si në mos pëlqime të videosime. Okej, thot dhe një tjetër, Eriola Zylftari, unë hapë për më të shemi normale që fa, të përshëndes shumë. Po edhe të Fatime Abazi, të përshëndes dhe faleminderit që shikon e videot e mia. Edhe një tjetër, Elmedina. Po, a mund më përmend emrin, të lutem. Elmedina, dhe ty të përshëndes shumë dhe të dua shumë. Prit, mos kam haruar ndonjë tjetër, sepse nuk dua që të haroj asnjë për vajzat që kanë thënë që të lutem më përmend emrin, sepse nuk është asnjë gjë e madhe, thjesht disa minuta me shumë video, ja. Video. Në fakt duhet t'i kisha parë më përpara, që t'i kisha bërë një screenshot, sepse nuk dua të haroj asnjë nga vajzat që më kanë shkruar. Por besoj se këto janë. Ok, këto janë. Dhe shumë faleminderit që komentoni të videot e mia, unë shikoj komentet gjithmonë, edhe në qoftë se nuk kam kthyer ndonjëherë përgjigje të më falni. Thjesht do kem pasur punë në moment dhe por e keni bërë efektin tuaj sepse më më shtyni gjithmonë të bëj video dhe të tregoj sa më shumë nga jeta ime dhe më bë shumë qefi që marr komente ka shumë pozitive, like, shikime. Jam shumë e lumtur, gjithashtu jam rritur edhe në Instagram dhe për këtë gjë jam shumë e lumtur sepse Instagramin në fakt e kam bërë pak pas dore, por ja që më kthye. Jam rritur dhe në Instagram nga ju, më keni shkruar pa fund dhe ditët që nuk kam hedhur vlog më si t'jeni bërë merak për mua dhe keni, më keni qëndruar afër edhe më keni thënë që nuk ka problem dhe mua kjo gjë më lumturon shumë në fakt. Dhe këto ishin të gjitha gjërat. Nuk e di sa minuta ka dalë kjo video sepse në fakt ne kemi dalë dhe thjesht ju kemi marrë me vete dhe nuk i kam parë çfarë kemi xhiruar apo jo. Për tani është ora 11:30. 11, më falni, 11:03 minuta. Për favor. Edhe unë kam dy enë të vogla për të larë aty, gjithashtu të bëjmë dhe pak punët e shtëpis. Të bëjmë një karaoke. Jo, arse nuk do në bësh karaoke. Edhe do nisë të editoj videon dhe tani kemi ndryshuar orarin, mbani mend këtë gjë, video do të hidhen gjithmonë para ditës nga ora 10-11, sepse dhe mua kjo gjë më lehtëson më shumë, do me thënë që të tregoj sa më shumë jetën time, të kem sa më shumë të marrë të gjiroj, gjithashtu të gjiroj edhe si tani pjesën e mbrëmjes, gjë që më përpara nuk e bëja dot sepse isha live, do me thënë isha koherente me ditën që postoja. Gjithë që tani jam, data sot është 11 e këtë do tjetë vlog ma si 12.